Shpalla ekskluzive e dasmave Boeing me rastin e festës së vitit të ri, me datë 1 janar 2018, organizon mbrëmje muzikore me këngëtarët. Valdet Sopjani. Hajde shokën e përara, dimit ku qelullet bardë. Oj shokët në përara, dimit ku qelullet bardë. Edita Sopjani. O voj dukane, voj dukane, puna marde, shta me t'thane, hej, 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 puna marde, shta me t'thane. Leonora. Behare Haziraj. Valmir Begolli, Djenca dhe Dushit dhe Ariana Gashi. Menu e plot për vetëm 20 euro. Rezervimi është i obliguar. E jani dhe festoni bashkë me ne, rjetoni një mbrëmje të paharuar me plot surpriza. Gëzuar vitin 2018.